Qysh me qa ka saftyra e kite me... Kam pashaka, seriozisht. Qysh saftyra e kite e zini? Beton, për qa ka? Qysh, qa ka me, gjenasi ka, 2-3 jare këmë zatë në të kajt. Për qar arsye? Për qfar arsye? Aja tjetra të vike për mas, tash më s'ke rrshit në i te. Jo, me të betohem, jo. Jo, për e... Pa, më se më ha që të vike për mas, aja se të vike për mas. Më se më ha. Asa dhe një, e di qan ka thonë? Ha, qatë ka thonë? Më tha, më tha, qa ki tha me krymë. Po, i ka interesu me di qa kini jo bashk. Vë di avas dve ke për mas, aja. Asi dhe që, ta shi, ajo qa ka? Ajo qa ka? Qysh ajo qa ka, zëndë një? Te... A ka të zaj unë, qa ka? Shumë, shumë, ku ke i poshtër, në ku menu që i njereve, që ti ka ke i poshtër shumë? Për kokët motrës, asi dhe gjeres ka pas. Ka të zaj bë motrën. Ja, ja. Po bëj bëj mamë, bëj bëj mëtë. Në kësi sanë, s'ka më qëtë bëjtë. Si do mos në dashni kërë fjolla. Qa më dashni? Më thuj pak, ti është më thuj. Ti është më thuj. Që të qipë shefni. Që të qipë shefni. Ti bashkë me kjo, me krim. Që të qini të mundu me më shifë, e pju delë. Si u deshe e bjusë. Një odo më serizisht. Flit. Po shia të igle, shia, që sa do një mahani anë një anë qitrit. Sa do një mahani këtë të na, po shia, dhe i tenë në pash. Arsia dhe më thëmë që unë farë, unë thjeshtë e kam dhe në sot. Le, okej, ke pasat të dyshime të tuan, regullo krejt me mërnu për dyshime, po. Që e donë së në mahani. Mu, bile që të së në mahani të që e donë. Së në të një, kur thëtaj, si pare në kuqet një. Po, po, jo, dhe më thënë, unë kam nga 2-3 herë, një depozitë, unë kam nga keqë pare, ka kam thënë. Pse ke ra keqë pare? Po, shë kam nga keqë? Se përdoqët, që ke ra keqë? Po, shë pare që? Ashtë të di ju, ashtë të më vetë mu. Po, do këtë ty, ty e jimë paranoja, aver? Jo. Jo, po, ooo. Për zotin një? E jimë paranoja, po të kalë zajone. Shumë keqë bile jimë paranoja. Absolutisht, jo. Tjeshtë... Këfillu që lesu i cionë të thashe dhe së qëto, që të kanaj kri afer, së të kanaj asë një qëto, asë unë asë lëanë, së kërkushe e sheshit, kërkushe si ka qenë dhutë qëto. Po, po, jo, sëtë, une, adenë vëq, tënë qatë mënë që ka po krija qëto për ty, adenë vëq, halle para se me hitë të qëto në shpe, kër e ka po klipin prezentu që e kina po krej, këtë jena që dinë me kri në fare agime, edhe unë jem që ditë që e një Tjeshtë. Veq që jeni zonë, jena zonë edhe unë alë mua beti, që ato se o ardi kështë edhe se këna varësh du mua. O ardi ardi këti mua elke që ato e bibilin në i vogël. Unë të ndoncioze asë lejgjere se kam bërë. Asë edhe një lejgjere se kam bërë. Unë thjeshtë, më në fotin dyshime. A dynë, përshanë shumë palidhe, kryja që ato, asë dyja ishin nullë ato, e këne ishin darja jo, në të sëra kështë e kështë gjë rëshë si bëskë. Lebe se, o, te, tipi pa tip, nga më këtë. Nuk po kuptej krim. Për qasi të e kuptu më? E di, s'po e kuptojnë. Qasi, asë në aty s'po të kuptojnë asë një, aty s'po e kuptojnë krim, asë s'po të kuptojnë aty.